Zef Sokol Vladaj, jetimi 30-vjeçar në burg me stërgjyshen 90 vjeç. Gjyshi, Bajraktari Shalës, 15 vite në burgjit e komunizmit. Vrasja misterioze e tatit ushtar, kur Zefi ishte vetëm 1 vjeç. Gjithë jetën kam kërkuar varin e babajt, por nuk ma treguan kur. Në ndishtë një sonde, ora 20, në dosja kë.